Sot, finalistët e të ka mami yll kanë një propozim për profesor Albin, edhe pse e din se ai gjithnjë do ta kthej fokusin te provat për finalen. Kishin qef mbasi mbyllet programi të bënin një fest vogël. Festë përgjithshme. Kesi kishte qef, Rejana, Lucy. Tash i fest tek e tek, s'e kuptova. Të gjithë bashkë, gjithë bashkë. Po fest si? Fest kush e kush? Ne, apo jo. Ti më ndoj që të bëjmë festa, ma? Tha do mërziten, kur mërë. Pse s'dollon i pari, pse dolla i treti, pse dolla i shtati, i gjashti. Po si do bëhet festa? Kush e sponsorizon? Ne. Ne. Qa doj feste? Hëmër, flisni. A i keni kryu i den? Si dit lindja dorit? Fesi dit lindja dorit? Qartë. Po mirë. Po kur ta bëjmë? Kur? Në pasit mbaroj finalja. Okej. Okay. Si ndini me numër, me Rejana? Si finalist që jeni? Se erdi, fundis, që e mi sot jemi e njëte? Shumë. Sa e urqër, sa kjut? Së rrë kënë dëshuar të që je finalista? Ha? Ma Aurorën flet? Paka shumë. Po pse shumë ma pak? Kanë dëshuar këshu raporti që në basë gjithë finales? Po, besoj. Kam dëshuar raporti, qa, nuk të fleta, po është e mërzitur, a qarë? Tani, po fillon, më thënë, të kemi atë shëqerin. Po, në fund, në fund fundit, qa faj kishe ti? Sigur, ty të zjodhën tjere të shokot, që shërë nuk është e... Për gjysë finalin, thua? Po, për gjysë finalin. Po, mime, ishte e mërzitur aty, e është normal. Pra e si folias vetës. Është normal, është, okej. Okay. Ti mirë ndihesh. Po. Qfarë vëndit do zesh në atë në finale? Se di. Ti kisi? Nuk e di. Po mendoj të dytën ose të tretën. Po mendoj të dytën ose të tretën, se ta mam, mam duke se dhe marrë gjashtën. Ja. Ja, gjashtën jo për asërë, nuk kam në atë. Për qëtatën, po pa tjetër. Fitus me i një kretë o hajtë, marrë. Lucy? Lucy akon e bitur nuk e beson që ka hyrë në finale. Po. Se beson akoma, është finalja zemër shtunën. E erdi mbaroj. Ikën shpej gjithë muaj. Qa vëndit dhe zështi? Ndoshta tretin. Ndoshta tretin, okej. Okay. Ti, gjigant, zjatë që li kanë thonë varo shumë basketbol. Se vajtë e sa shkove, 18 sa shkove. Shpresoj të dytën ose të parë. Ndoshta vëndin e katërt. Edhe më shpresat për nga i treti edhe lartë i kam. I treti, i dytë dhe i pari, këto e kisha. Pasi se thot ka juve vëndën e pare, që diqme. Me vëndën e pare ka dori, nuk të shkëtohet, por që... Pasi se thot, a? Po mirë, se thoni, sepse si një të sigur, për nuk është se nuk e mendoni dhe nuk e doni, apo jo? Sigurisht, si një të sigur. A të synojmë. Të gjithë e dojnë vendin e parë. E duan, jo e dojnë. E duan. Po mi mirë normal që e duan. Po vare sa e beson që do e marrësh, sa e beson që do e kesh. Profesor Albi do të zbuloj sot një nga çmimet surprizë për fëmijët. Të bëjmë një zbulim kështu të çmimeve? Po. Jo, ora, që thoni pasaj, e duon të çmime, e duon të çmimin. Normal që duon. Qa ke aromë, se bënë ashtu? Ti i vogulli, sa e, 7 vjesh, sa e. Ta bëjmë një zbulim. Të vogël. Po mirë, një nga çmimet, një nga... Do jetë që vitin që vjen,
do jetë dance coach tek programi, si që është Dori. Do përfaqësoj skuadrën. Vrave duar, zemra. Qa thot Lucy, qa pa qërësi e ka Lucy? Unë sa pa e thash, nuk do e them se kush nga shmimet. Fe shmimi bukur. Dhe jetë përfajsu si skuadrës, dance coach. Si që është, si shka që ndori bashkë me Frankon. Do punoj me skuadrën e vetë, do t'i trajnoj, kuptot në udhëheqjen e Dorit këtu, dhe do t'i përfaqësoj edhe në emision, pastaj kuptot, me debate, me gjithçka. Si është formula, ju e dini. Po mirë një pytje, juve. Kush e mendon që e meriton këtë çmim? Ti që kishë mikrofonin dorë. Alva ose Casey? Falë edhe Mikele. Me që janë më të rritur këta. Po më thuj një emër, ose më thuj të the. Alva. Ti Reana? Alva. Ti Casey? Alva me që është pak me madhe. Po së të thot gjë. Mendoj se të ishte më mirë. Mendoj se i përshtatet shumë majtë. Shmi. Po. Ti Aron? Alva. Ti Mikele? Alva. Ti Alva? Do të doja cia veten, po, nga që nuk kam mundësi ta bëj këtë, ta kryej të detyrë, nuk e them dot. Mirë, kush tjetër që nësi ka? Mikele. Po ju e që folët, pse nuk e futut veten, ju e që folët? Apo nga që do një shmimin e parë, prendaja? Po mund tjetë këtë shmimin e parë. E si ngelen. Mund tjetë kjo që mi parë. Që që ti Alve humbe të dretin e që mi parë, pa me ndosh. Me që sa pa e bërë publike, e the që unë s'ka mundësi ta bëjt të ndjek. Pse u abitët? Po jo, po jo, abit fjalla. Si dhe qmimi parë është kë? Po, ku e dimreve? Ate unë këtë disa qmime. Mund tjetë dhe kë. Unë po tisha për vetën time, për shumë që fardulloj gjë e që tjetë, të jenë qmimet, një qmimi tjilë, një përvoj tjilë është e jashtë zakonshme, një është shumë e madhe. Pjesëmarrja e ju e një emision dhe një kaprosimi tjilë të drejtoni një skuadër, të përfajsoni, të bëni, si që ishte posti liderit, edhe pse pak a shumë ishte një post deri diku dhe i improvizuar nga mesi spektaklit. Por pak a shumë ajo është, por dance coach, i trajnoni tamam. Se përvoja do meret fort gjatë gjithë vitit këtu, ajo përvoja e fort. Më kuptoni që them, përvoja, trajnimi, bashkë këtu. Që përfajson numri ju të Reana? Unë pasyroj Dorin kur ka qenë e vogël. Unë pasyroj Dorin kur ka qenë e vogël. E thënë jo mirë. Nuk është thjesht pasyrimi i Dorit kur ka qenë e vogël. Është ajo e hynë në kujtime për balë pasyrës dhe i kujtohet vete kur ka qenë e vogël. Në legu. Ta shovim të numër me Reanën? Dhe improvizojmë një pasyrë atë një kornizë.
kam hallin vetëm të një gjëje këtu. Vendosë dhe pozicion e parti, kur je përballë me Reana, s'ka gjë mikrofonin dorë, s'ka problem. Këtu ndeshët përballë me pasyrën, a? Kam anë të Reana. Për desa ja, ky është plani që do kapën juve këtu ku jam unë. Dhe duket o fundi mamave, ose i kameramani aty. Dhe se të mundohem të mbaj shumë black. Edhe me tym. Se kjo s'ka letë, du t'jetë komplet black erësirë. Edhe i tymi në ndimon shumë. Du t'me nduar kjo. Bëj që ka të levizin me Reanën që ja kap këmbën aty poshtë. Shkon ekstrendori, shkon... Jo, e, si mund t'a figurosh, këthe që i kam pasyra? Këthe aty ko i nga pas... Këthe o Reana, ha? Shive që i të shi? Kape mirë, vendose dorën të gjuri, dorën, ato dorën, po. Shtri gjurin të Reana. A, ty! A, ty përsh tjetër gjë. Edhe ke kohën e dur, dorën, këtu. Prit, prit, më s'ka rrët e tjetra. Se vetëm të kjo. Ke kohën e dur, se i kape që pa vetë me një dorë, që i kape me këmbën, në fyë. Ke kohën e dur, hec më afra asaja, verë dorën të gjuri dhe shqyë edhe mamë. Si dorë edhe njerë? Provoj edhe njerë? Këtu hapja. Po njërën, njërën, lera të tjetë, e. Tha, po, rrje ti mirë, rrje dhe mirë. Rri mirë, ti dori, po, po. A, ty. Është ti figurë kjo. E duke parë nga perspektiva, pa djomë. Shqyi kam të shqyë. Opa, i, pap, a, ty. Po. Pa, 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 mos e ngri. Mos e ngri se këtë jaftë janë bërë kratë kaq dorë nga peshat. Po s'ke fejt vetëm ngritje, vetëm s'ke faj. Ke bërë rol djali, rol u hy. Se mire anë që është e letë, po. Jemi e kesin pas taj, me këto dhe. Ma bëni që i dhe pjesën e partë pas qyrimi dorit, lutëm. Kur dini për balë? 1, 2, 3, 4, 5, 6, i... Çak, një soj, Reana, ndiqe, opa. E pra? Ndiqe me Reana se përbada ke, ha? Edhe shifë ku e ka shikimin aja, ka të bëjë shumë shiku është dhe si gjëndje, shife. Edhe njërë dhe rektu dori ka shtë, edhe njërë dhe rektu, në hyrja. Dyp, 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 aha. Dym, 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 dym. Po jo, jo, o dori, e, logaritë e prate, hapi kate dhe shtu koka. I, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Po 5, 6, e di qa është 5, 6? 5, 6 është një sekund? Tomi dhe Gjeri në keni parë ju? Ha? E, Tomi dhe Gjeri, bëhem pasyrë shu. I ka në i, thot një sekundet. Unë isha i, s'ka mundësi. Që do të thot, edhe një herë? I, 3, 4, 5, 6, 7. Ndryshe, moj ndryshe. Po dori, si me ndoni ti mbani flokot këtu? Ti bisht, unë them Reana si ç'është. Si që është, të shtrira këshu, ju me kaqurela, si që është, këtë model, edhe ti të kapura këtu, me Raela, me gjëra. Po pra po. Se rrinë që këshu, afrë një rëtjes për balë meje, në gjani një qikë më. Nga qërape dhe nga gjunjzat, po. Po nese, nuk ka problem, nësi ka roli gjëndje, nuk ka problem, okej. Okay. Nuk ka problem. Okej. Okay. Mirë. Mirë. Lucy. Meri dy karigët.
Lucy, e di, kam shkruar dora të nesër. Lucy, ti je një kërcimtare shumë e mirë. Edhe unë të pëlqej shumë, por... Fisisht është ajo që nuk e sigurin vetë vete, që e thamë dhe radhë se kaloi. Që s'ke besim të vetja, ajo gjë ndjetë dhe në kërcim, zema. Ndjetë në kërcim shumë. Je pas sigurt. Nuk është problemi tek asë sinkroniteti që keme dorin, të nuk ka problemi se kjo dhe regulohet. Po nuk ke siguri. Nuk e besim vetë vetë kur kërcen, si që ke dhe njetë, e ke problemat gjë. Nuk e mendo vetë në finaliste, po këshu, të rikjesh, viktimizohesh pa dashje, po pse? Ti kërcimtare shumë e mirë. Po ti eshe sigur në vetë vetë, të kesh besim dhe vetja, kërcen akoma dhe më bukur. Si shka një moment shumë freestyle që e sigur ti e takin me përthetin shumë e shqyën kërcimin në kuptimin e mirë të fjales. Qa thua? Se do të dali mirë kërcim pa tjetër, Lucy. Si zdo kërcim. Kupton? Pa. E jep fjallën? Pa. Si? Si jep fjallën? Që do kemë besim. Që qëfar? Që do kemë besim. Sa mi që thar, e jep fjallën që do kemë besim. Pse kështu thuat? Jo, do kemë. Po duhet kesh zemër. Nuk është puna në këtë rast. Po kje parasysh për të ardhën tënde. Se dhe mame ta bëri vretje. Të rrihesh kështu, pse? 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 Mos e ushqe vetëm më tepër se ç'duhet, por jo mos kesh besim fare. Jo mori fare, pse? Talentin e ke, siç e kanë të gjithë. Mos rri të rrequr, kaq. Hikse dhe kalon prapë.
Ka kohë për prova, por ka kohë edhe për lavita e Bana King që fëmijët të marrin energjinë e tyre. Nesër do të shohim se në çfarë faze do të jenë përgatitjet e tyre një natë para finales. Në 18:30 ju presim këtu, në ABC.